kush mendoni se do i fitoj zgjedhjet? Unë e për ndryshimin. Kush t'i fitoj? Një të jetën vot në kush t'a fitoj? Ata zgjedhe, është vot e fshet. Edi Rama. A, nuk e di. Ata nuk e di. Edi Popli. Unë jam i majtë, fëtoj i për të majtën. Një të jetën vot në se kush t'a fitoj pasanaja? Ata e da vota, zot e më rësh. Do dhe mu votën unë e ka bon mend me kohot votën një dhe. Se jam do të përgjigje, se di? Edi Rama. A nuk di gjo, se jam politikane. E po vëdi. Ko shetë maj miri? Jo, nuk ka nevoj se jam i jetë i këtu mu. Në Rama në kam qëvo. Êshtë pyrje e vështirë. Dhe dhe partijet demokratika di këtë. Êshtë paj puna. A i që është maj mirë? Në pikpytjet madhe është kësaj radhe. Rama, kur do fitoj? Maj miri. Socialistja. Kam të vështirë. I sigur 100%. Simpatizan i Partisë Demokratike. Populli do të votoj për ndryshimin sepse është e domosdoshme që të ndryshon gjithçka. Votoj për atë që të ndoj shpirtin im.